derjenige, der am Kryetari i komunës së Prizrenit Mytar Raskuka bashkë me kabinetin e tij sot ka pritur delegacionin e qytetit të Bingenit nga Gjermania me rastin e 50 vjetorit të vllazërimit në mes të komunës së Prizrenit dhe komunës së Bingenit të Gjermanisë. Kurse delegacioni i qytetit të Bingenit ishte i udhëhequr nga Thomas Wilhelm Fesser, kryebashkiak i bashkëshoqëruar dhe nga përfaqësuesit e subjekteve politike që përbëjnë këtë bashki. Fillimisht, kryetari Raskuka ka falendëruar për vizitën dhe tha se tashmë edhe do të fillojmë që të kemi disa projekte të përbashkëta bashkë me Bingenin, si në sferën e shkollimit edhe atë të tregtisë dhe bashkërisht do të kemi në mes të dy qyteteve tona projekte shumë të rëndësishme, duke përmendur edhe projektin për zhvillimin e ekonomisë. Në këto takime po e thellojmë bashkëpunimin tonë me komunën e Bingenit. Sot, si vetë kemi pas 50 vjetorin e binjakizimit. Edhe në 50 vjetorin e binjakizimit me Bingenin, i bisedum edhe për projektet specifike ku faktikisht mujnë me vazhdu ma shumë bashkëpunimin. Normal, edhe ma përpara ka pas bashkëpunim me ndërmjet shkollave të ndryshme të Prizrenit me shkollat të Bingenit. Po tash do ta specifikojmë më sakt cilat janë ato. Po si tash qëllimi jonë është normal miqësinë kemi kryesore, po nga kjo miqësi të del më shumë bashkëpunim ekonomik, më shumë bashkëpunim në aspektin e këmbimit të ekspertizave. Nga se neve na vynë në ekspertiza e Gjermanisë në edhe në këtë rast edhe Bingenit për më adresu çështjet e ndryshme të cilat i kemi ose sfidat si të ka komuna e Prizrenit. Do të thonë ndër tjera folëm edhe për trashëgiminë kulturore që ata po edhe me shiku se si ta zhinisim atë bashkëpunimin ekonomik që e ka pas komuna e Bingenit në Prizrenit. Ndërsa Thomas Wilhelm Fesser, kryetari i bashkisë, tha se tani e 5 herë vjen në qytetin e Prizrenit dhe gjithmonë jemi mirëpritur. Tani kryetari Raskuka po shoh se ka një ekip të ri dhe mendoj se bashkërisht do të kemi edhe më shumë mundësi të shumta për bashkëpunim si në sferën ekonomike, pastaj në sferën arsimit, duke përmendur edhe nxënësit e shkollës së muzikës, por edhe në shkëmbim të përvojave në ruajtjen e trashëgimisë me të cilat qyteti Prizrenit është i dalluar, ka thënë Fesser. Wir sind heute Nachmittag bei der KFOR. Sot mbasi dhe kemi takim në qendrën e KFOR-it. Das sind 40 Hektar, die man jetzt neu. Ja, 40 Hektar. Gestalten kann. Ich sehe das als Chance für die Region, für die Stadt. Wir haben das Gleiche erlebt bei uns in Bingen mit zwei großen Gewerbegebieten, die man jetzt fast komplett vermarktet haben. Also es ist schon interessant, neue, interessante Unternehmen. Ky vllazërim i komunave në mes të komunës së Prizrenit dhe të Bingenit pret të intensifikohet edhe në sfera të tjera.